Policia rrugore e Tiranës ka identifikuar dhe ndëshkuar një shtetas i cili kryente manovra të rrezikshme dhe gara shpejtësie në rrugë, duke u kthyer në rrezik për jetën e përdoruesve të rrugës. Mësohet se njeriu qarkullonte me shpejtësi 8 normave të lejuara në rrugën interurbane Tiranë-Durrës, në momentin kur kishte fluks të madh makinash. Gjithashtu në 23 shkurt të këtij viti, ky shtetas publikoi në rrjetet sociale video ku u ishte duke kryer manovra të rrezikshme në rrugë me mjetin e tij tip BMW. Për kundërvajtjen e kryer ndaj drejtuesit të mjetit, u vendos masa administrative me vlerë 40.000 lek, si dhe u mor masa e bllokimit të automjetit. Gjithashtu gjatë 72 orëve të fundit janë evidentuar dhe ndëshkuar me nga 40.000 lek të rinj, 14 drejtues mjetësh që kryenin gara shpejtësie dhe manovra të rrezikshme në rrugë.